Përshëndetje miqtë e mi të vegjël. Un jam Blerina dhe ky është emisioni Tips, emisioni që ju zbukuron fundjavën. Është e vetmja hapësirë televizive ku ju mësoni duke u argëtuar. Ne ju ndihmojmë të zhvilloni fantazinë, prandaj na ndiqni dhe puntatën e sotme dhe do të shihni se sa një uri të reja do të marrim. Por më parë, le të bëjmë përsëritjen e të gjitha gjërave që kemi mësuar herën e kaluar. Herën e kaluar mësuam të vizatojmë një sken kartonash duke u nisur nga numri 6. Të thurim një shport me gazeta. Parukeri, modele gërshetash. Mësuam grambat ma zhete. Numër iluzioni me objekte magjike. Tani merrni lapsin në dorë, bëni gati fletat e vizatimit, bojrat, ngjyrat, gomën, sepse do të shkojmë më njëherë në studion e Ermalit dhe do të mësojmë të vizatojmë diçka të re. Përshëndetje Ermal. Mirë se erdhët përsëri. Sot do bëjmë një vizatim që nuk do jetë bazuar në forma të thjeshta, sepse tani kemi mësuar pak a shumë se si ti bëjmë vizatime. Po, do bëjmë një trup të vogël. Do fillojmë, do bëjmë një objekt dhe këtë objektin do ta kthejmë pasaj në një objekt tjetër. Fillojmë në fillim, bëjmë formën e një, për shembull mund bëjmë një hund, njeriu. Pra bëjmë formën e hundës. Kjo është hunda. Shtojmë në pjesën e poshtme. Dhe që mund të bëjmë në këtë hundë, për shemë? Këtë mund të kthejmë në një qenë. Ta kthyer në qenë, si gjithmonë, vendos një tipare të tyre, pra bëjmë sy. Një sy këtu. Një sy këtu. Bëjmë hundën e qenit. Bëjmë goje, bëjmë një vizë në hundë dhe bëjmë dhe të poshtë, pasaj vazhdojmë prapë larë. Pjesën e fatës, vazhdojmë kokën nga sipër. Dhe le të bëjmë, ne që e filluam nga hunda, bëjmë një qenë që nuk hapë, dhe bëjmë një qenë gjuetie. Qenë të gjuetie si kam veshët e gjata anash, bëjmë një veshët madhë. Anash, por është vazhdim me qafën, bëjmë dhe një kollare. Dhe vesh tjetër që duke pak. Një bëjmë që po në shikon ne. Tani më përvazhdoj me marker. Dhe të dhim fjen. Ishte ndë një të ndë gjua. Kjo është qeni jonë që ne e bëm nga hunda. Ta një të ngjyrosim. Mendoj që ta bëjmë kafe. Ju mund të bëni çdo lloj ngjyre që doni. Të gjuhën të bëjmë. Kuqë. Ju kemi arruar të bëjmë pika, ose rrafë vegjë që mund t'jenë mustaqe. Dhe hundën e bëjmë me të kuqen pak më të erë.
I lëm një pjesë të bardhë që duke si vërë. Që të qenë. Për me që është qenë që nuk hapë, hijet mund t'ja bëjmë pak. Në kafe. Bëjmë ca vija anë shundës. Që tjetë më e dukshme unda. Pa zakonisht përdorim truket e tila kur bëjmë kartona që ti bëjmë pjesët e vizatimit tonë më të dukshëm. Ky pra është qeni që bëjmë sot. Shumë i bukur doli. Besoj që t'ju ke dalë bukur dhe juve. Vazhdoni të praktikoni sa më shumë që të bëheni mjeshtra vizatimesh. Ju pafshim. Ishte vërtet i bukur dhe i buzëqeshur që në ushi që vizatoj Ermali. Dhe jam e bindur që nëse ushtroheni dhe e provoni në shtëpit tuaja, do t'ju dalë dhe ju po aq i bukur. Do të shkojmë tani në studion e Albinës. Ajo herën e kaluar në mësoj të thurim një vazo me gazeta. Edhe sot do të na mësoj të riciklojmë një tjetër material, bëhet fjalë për kartonin, dhe ajo sot do të na mësoj të vizatojmë, të krijojmë një vazo lulesh me karton dhe letër me ngjyra. Përshëndetje Albina. Përshëndetje, un jam Albina. Sot ne do të mësojmë se si të ndërtojmë figura 3-dimensionale me anë të një kartoni dhe të një vizatimi të thjeshtë. Ju do t'ju duhet vetëm një karton, që të gjithë keni nëpër shtëpitë tuaja, sepse ato përdoren për ta mballëzhuar gjërat sendet që ju keni në shtëpi. Në rastin tim un kam një kuti pice dhe pjesët që janë më pak pa dekore ose pa dekore fare janë më mirë të përdoren. Pasi ju do keni mundësi për t'i vizatuar ato më thjesht. Un do të marr pjesën e poshtme të kutisë së picës. Të heqim anët që të mos na pengojnë. Pasi të kemi një karton të tillë ose një vend për të vizatuar, ne do të fillojmë ta ndajmë, duhet ta ndajmë si fillim në dy pjesë të barabarta. Pasi do të na duhet që të ndërtojmë dy figura të njëjta. Unë mendoj që të bëjmë një vazo me lule. Vazoja mund të ketë formën që ju dëshironi, mund ta bëni atë sipas dëshirës. Më pas të du të vendosim disa lule. Do të bëni atë në këtë formë dhe do të shohim se si do të ndryshoj me vendosjen e luleve. Më pas do të presim. Pasi të kemi prerë njërën pjesë, do të vendosim atë në pjesën boshe të kartonit. Dhe do të shënojmë formën, pasi të dyja vizatimet duhet të jenë njësoj. Do të presim dhe pjesën tjetër. Pasi të kemi varuar të dyja prerjet, ne do t'i vendosim ato në këtë mënyrë. Dhe do të bëjmë një prerje mes për mes. Do të vendosim, do të gjejmë qendrën, prapërsisht gjysmën. Prerja do bëhet deri këtu. Dhe më pas do t'i presim ato të dyja në këtë mënyrë. Do të heqim një shirit shumë të vogël, sa gjerësia e kartonit. Heqim të pjesës tjetër. Dhe më pas i provojmë. Dhe ja ku përftuam me dy vizatime të thjeshta dhe një karton, një objekt 3-dimensional që do të thot me 3 dimensione. Tani do të bëjmë dekorimin e vazos. Ju nëse doni mund të ngjyrosni vazon me ngjyrën që ju doni. Unë kam menduar që të marr letra adezive me ngjyrë, po
po ju mund të përdorni letra pundore ose kartona me ngjyra dhe mund të vendosni atyre mbi adhezi dhe të ngjisni në format që ju doni. Unë do të pres disa rraf të verdh edhe më pas do t'ja ngjis vazës tonë. Duhet jemi të kujdesshëm pasi të katërta anët e vazës duhet të jenë njësoj. Edhe nëse nuk janë njësoj, kjo nuk është se përbën një problem, kjo është në dëshirën tuaj. Ta kthejmë anën tjetër. Dhe do të presë sërish dy rrafë. Rrafët mund t'i bëni ose me markera, nëse doni. Pasi kemi vendosur rrafët, ne do të vendosim dhe një shiri. Unë kam zgjedhur roz. Ju mund ta zgjidhni si të doni. Dhe do ta vendos atë poshtë vazës. Do ta pres në gjersinë e vazës. Unë pas do ta ngjis. Të ngjis dhe nga ana tjetër. Në vazhën tjetër do të kemi kujdes, pasi në qarja këtu duhet jetë e lirë dhe ne do të apresim shiritin roz në dy pjesë. Ju mund të vazhdoni ta dekoroni vazon sipas dëshirës dhe si të doni ju. Më pas ne do të dekorojmë lulet. Ju mund t'i vizatoni ato me bojra ujë ose me markera ose mund t'i ngjisni lulet që ju i keni vizatuar më përpara. Unë kam zgjedhur një mënyrë tjetër. Do të bëjmë lule të tilla. Këto bëhen me letra që gjenden në dyqanet e luleve ku amballazhohen lulet. Ato janë në këtë mënyrë, janë në këtë formë, janë elastike dhe pak të rudhosura. Që nëse ato hapen, krijojnë një harkë të tillë që ngjason me petalen e lules. Do të hapim këtë pjesë në këtë mënyrë. Pas e presim, gjatësin e shiriti do të zgjidhni si pas dëshirës dhe më pas do të rotuloni atë rreth vetës në këtë mënyrë. Petalet duhet të jenë nga jashtë, dhe më thënë harku duhet të qëndroj nga jashtë dhe do të përthyet nga brënda në këtë mënyrë. Duhet të lini pak të lirë. Nëse doni që të bëni një lule të vogël, ju mund ta lini me kaq. Nëse doni që lulja të jetë më e madhe, shiritin duhet ta zgjidhni më të gjatë. Kur afrojmë drejt fundit, ne duhet ta kapim të pasi kjo zgjidhet. Mendoj që ta kapim me një kapse letrash, ose mund ta qepni, ose ta ngjisni me një ngjitës të fortë. Pasi të kemi mbaruar disa lule të ngjyrave të ndryshme dhe të madhësive të ndryshme, ne do t'i ngjisim ato. Po si fillim duhet të luajmë me vinovil ose me ngjitës lëngë shumë pjesën e ku do të vendosim lulet. Do të marrim një penel dhe ngjitës. Do të luajmë gjithë sipërfaqen. Pasi kemi lyer vetëm dy anë, do t'i montojmë të dyja bashkë. Më pas do të luajmë pjesët e tjera.
si të kemi vendosur një gjithë mjaftushëm, do të fillojmë të ngjisim trëndafilat. Vendosini ato në mënyrë të çrregullt. Mjafton që të mbuloni sipërfaqen. Duhet edhe t'i kompozoni ngjyrat që të rrinë bukur me njëra tjetrën. Kjo ishte vazoja që unë krijova. Ju jeni të lirë t'i krijoni lulet si të doni ju, me ngjyrat që ju doni, krijoni kopshtin tuaj artificial. Mirupafshim. Faleminderit Albina. Ka ardhur momenti tani t'i kushtohemi pak vetvetes. E kam fjalën për ju vajza. Si mendoni sikur të shkojmë tek Ada parukeria jon dhe të mësojmë një model të ri flokësh? Përshëndetje Ada. Përshëndetje Vlerina. Unë jam Ada, jemi sërish këtu bashkë për t'ju treguar disa modele të tjera të thjeshta dhe më të veçanta t'i bëni sa më bukur në shtëpitë tuaja. Sot do vazhdojmë një model që mund ta quajmë reze dielli, sepse ashtu do ndahet në atë formë floku që të gjani si një reze dielli dhe të duket sa më në pa fytyra. Kemi flokun e Flavjes, që e kemi larë, e kemi tharë me peshqir dhe e kemi tharë me tharse, që na dali sa më i shkrifët dhe sa më i përshtatshëm për modelin që do bëjmë sot. Do zgjedhim një krër të imët dhe me maje në holl, që të ndajmë sa më mirë çdo seksion që do përdorim për të kapur rrezet e diellit. Do ndajmë flokun me vi në mes, si zakonisht, për të marrë vesh pikën fillestare që do ndajmë flokun. Pasi e shohim ku duhet të bëjmë ndarjen e parë, mbas pikës, do shkojmë mbas pikës që ndajmë vizën. Fillojmë këtu dhe marrim një kënd tip trekëndçi. Pasi e kemi ndarë anën e parë, e mbajmë në dorë flokun dhe ndajmë po kështu një vi tjetër në formë trekëndçi mbas pikës kryesore. Po kështu na ka ardhur forma e një trekëndçi që duam, qëse e vini re. Do fillem së përdredhjen e flokut nga fillimi i majat që kemi bërndarjen dhe në vazhdim. Pasi kemi mbaruar së përdredhjen, do zgjedhim një karfic të thjesht që mund të gjendet në çdo shtëpi dhe e vendosim nga fundi i spërdredhjes në të kundërt. Duke qenë sa më e padukshme që të jetë e evidentuar vetëm modeli që duam dhe jo karfisa të cilën e kemi kapur. Po kështu, vazhdojmë anësore, po të njëjtën pikë mbajmë për çdo spërdredhje që do bëjmë. Po kështu, ndajmë dhe një tjetër seksion në formë trekëndçi, duke mbajtur me kryer flokët poshtë të mos na pengojnë gjatë mbledhjes. Fillojmë nga lart poshtë të njëjtën gjë. Po prap, karficën në të kundërt, në fund të spërdredhjes dhe në të kundërt. Po kështu në vazhdim. Po kështu, do vazhdojmë dhe në anën tjetër. Pas pikës fillestare,
Okay. Pas të kemi mbaruar, të gjitha, ju do e vini re që forma e kapjes është si një rezë dielli. Besoj, t'ju ke pëlqyer. Tani, ju në shtëpi mund t'a bëni fare kollaj këtë lloj modeli. Por, në qoftë se të dëshironi diçka më tepër, mund t'i kapni thjesht një bisht mbrapa, mund t'i lëni lëshuar, mund t'i kapi mdaqë dy bishta, mdaqë gjysmë bishti, si të keni dëshirë. Ose i lëm fare lëshuar dhe në pjesën ku kemi futur karficat në të kundërt, vendosim nga një flutur, që mund të shkojë me veshjen që keni, në një dastëm, në një fest, në një ditëlindje, në një shëtitje që mund të bëni, si të keni dëshirë. Si për shembull, karficat e vogla që kemi këtu. Si flutura, mund keni këto, mund keni disa tjera dhe i vendosim në vendin ku kemi futur karficën. Të mos jeti pa dukshëm dhe të ngjajnë sa më bukur forma që u kemi dhënë. Besoj, del një gjë e këndshme dhe shumë e bukur. Por, ne mund të bëjmë dhe një stil tjetër, pak më modern, këndshim, në kapa, më të çmendur, për një fest që do shkojnë fëmijët, një ditëlindje, që ju do shkoni të kërceni dhe do një tjeni sa më rahat, të mos djersit e një fare nga flokët, dhe ndajmë pjesën mbrapa të flokëve në dy pjesë. Sepse do bëjmë dy bishteleca. Dëshim se ndajmë dhe imbajmë me kryer pjesën tjetër. Si gjithmonë që kemi thënë, do zgjedhim një llastik që të nashkoj me veshjen, që mund keni të mundshëm në shtëpi. Po marr një lejla dhe llastiku duhet jetë gjithmonë pak i butë, jo shumë i fortë, llastik. Tjetë në formë cope ose në formë fjongoje. Nuk është e thënë t'i keni njësoj plastiqet që t'kap një bishtalecat, mund t'i keni ngjyra të ndryshme, si mbas kombinimit të veshjes, si mbas atyre që keni në shtëpi. Pasi i kemi lidhur dy bishtalecat, pa krijuar dhimbje, dhe pa na i tërhequr flokët, të jenë sa më të lirshme, do fillojmë pak nga pak, me një kryer të imët që vazhdojmë bëm të gjitha ndarjet. Duke në të kapim tuftë të vogël dhe fillojmë nga poshtë, afër kapjes plastikut, tek maja e flokut, duke i kthyer në të kundërt me kryer. Po kështu, vazhdojmë disa tufa resht. Po jo shumë, pak, që të jenë edhe të kollajshme, t'i laj pastaj. Dhe t'i krejim sa më mirë. Pas i kemi mbaruar, në të kundërt krehin, i vëm nga pak karfica në për të. Të ngjajnë sa më. Po ashtu, vazhdojmë dhe me bishtin tjetër. Marim disa tufqe. Nga rënja tek maja, bëjmë në të kundërt krejen, t'i japim sa më shumë volum dhe stil bishti ton të vogël që dhe bëjmë modern. Pasi e kemi bërë të njëjtën gjë fryrje, marim po një karficë të vogël të thjesht dhe tjetra dhe i vendosim në mes në të kundërt të kësaj fryrjes që bëmë. Pasi e bëjmë të njëjtën gjë, e lejmë
të çrregullt, të dy bishtat. Në qoftë se ju doni që modeli të ri sa më gjatë, mund të jeni pak lak spray flokësh, të mos keni merakun e prishjes së modelit. Besoj t'ju ketë pëlqyer, është i thjeshtë dhe që mund t'ju bëj mami kollaj në shtëpi, edhe nëse ju nuk keni mundësi ta bëni vetë. Këtë model mund t'a përdorni dhe në një ditëlindje dhe në një parti me shkollën, mund t'a përdorni thjesht për një dasëm, varet si të keni dëshirën ju. Besoj ju ka pëlqyer, shihemi herës tjetër. Mirupafshim. Faleminderit Ada. Mikesha të vogla, provojeni edhe ju në shtëpi modelin e flokëve të quajtur Reze Dielli. Shkëlqeni si një dielli vërtet. Dhe të shkojmë tani tek Ada. Ajo është Ada balerina gjithmonë, ëh? Ajo do të na mësojë sot një port de bras. Çfarë është një port de bras? Përshëndetje Ada. Përshëndetje. Un jam Ada bashkë me Aulon. Ne së bashku sot do mësojmë ushtrim tjetër baleti. Para se të fillojmë, ne do bëjmë do kujtojmë se çfarë kemi mësuar deri tani. Domethënë kemi mësuar pozicionet e duarve dhe vendosjen e trupit. Dëmi plien, kemi mësuar batmata ndyrn, rond de jean parterre, piruetën, sauten. Dhe vazhdim kemi mësuar batma fondyn, batma frapen dhe gran batma. Kurse sot kemi vendosur të shpjegojmë një ushtrim tjetër që quhet port de bras. E demonstroj. Në port de bras ka shumë rëndësi koordinimi i duarve me kokën dhe trupin. Është një lëvizje shumë e bukur dhe që duhet shoqërohet me kokë dhe me duar. Vendosemi në pozicionin pregatitor, që është pregatitja për të filluar ushtrimin. Ne hapim duart nga pozicioni i parë, kalojmë në pozicionin e dytë. Marrim frymarrjen e duarve. Kur e marrim frymarrjen e duarve, plumbët e duarve duhet të jenë paralel me tokën dhe bryllet të ulura poshtë. Kur fillojmë port de bras, duhet kemi parasysh që barku vitet gjithmonë dhe shpina duhet të jenë të kapura dhe fillojmë palosemi përpara. Palosemi përpara derisa ne kemi mundësi. Por çfarë duhet kemi tjetër parasysh? Në momentin që neve bëjmë port de bras përpara, nuk duhet të shkojmë me vite shumë brapa. Por pjesa e këmbëve duhet të jetë drejtë dhe port de bras bën vetëm pjesa e trupit që të shkon për para me duar me kokë. Deri sa kemi mundësitë, shtyen duart dhe ngrien lartë në pozicionin e tretë dhe dora në pozicionin e dytë. Shpina drejt, koka është anësh, mjekra është lartë, qafa është drejt, barku i futur dhe vithet. Gjunjët duhet të shtrihen fort, të ngjiten kofshët me njëra tjetrën që të keni mundësi të mbani ekuilibrin. Dhe fillojmë thyemi mbrapa. Fillon dhe koka, shpina, deri sa ju keni mundësi të thyeni mbrapa. Çohemi përsëri në pozicion. Zgjatarrojmë prapë që vitet nuk shkojnë mbrapa, nuk i nxjerrin, por trupi është drejt dhe gjunjët fort të shtrënguara. Edhe një herë e provojmë ngadalë, ngadalë thyemi port de bras, duart mbajmë bukur kuror sipër kokës dhe kur thyemi dora nuk afrohet, nuk qëndron për para, por është rreth kokës. Do të marri formën e një kurore. Pra, një dora bukur 3, 4 kuror si për kokës, 7, 8. Por de bras anësh, vendosemi drejt. Në momentin që fillojmë por de bras, marrim frymarrjen e duarve që i thamë, i kthejmë paralel me tokën. Dhe dora e djathtë shkon në pozicion të tretë, koka anësh dhe dora rrumbulla kosën. Dhe fillojmë, thyemi anësh pa lëvizur pjesa e këmbëve. Dora nuk duhet të ngjitet ose dhe nuk duhet të qëndroj anësh, por thamë kuror si për kokës, mjekra është drejtim me supin dhe thyemi anësh. Të njëjtën gjë e provojmë dhe në anën tjetër.
zjasim duart frymarrje bukur, e rrumbullakosim një herë dorën, kthejm kokën dhe pastaj fillojmë dhe thyemi anësh. Kthehemi përsëri, duart, merrem bukur duart frymarrje, kistet dhe vendosim në pozicionin pregatitor. Pra, ky ishte ushtrimi i por de bras. Tani këtë ushtrim ne do ta demonstrojmë me muzikë. Pra fëmi, ky ishte ushtrimi që ne mësuam sot së bashku. Është një ushtrim shumë i bukur dhe shumë kërcys dhe ju mund ta bëni edhe në shtëpitë tuaja. Faleminderit që na ndoqët dhe do shihemi përsëri në emisionin tjetër. Mirupafshim. Faleminderit Ada, faleminderit Aulona. Mikesha të vogla, lëvizja dhe koordinimi i krahëve në një numër baleti është një nga gjërat më kryesore. Prandaj ushtrohuni, ushtrohuni, ushtrohuni që ta mësoni dhe ta perfeksiononi në maksimum. Do të shkojmë tani tek magjistari ynë Kris. Një nga vetit më çuditëbërëse të magjistarëve në përgjithësi është të lexojnë mendjen. Se si bëhet kjo, do të na mësojë sot Kris. Përshëndetje Kris. Përshëndetje. Faleminderit. Jam Kris Brind. Keni menduar ndonjëherë se mund të lexoni mendjen? Keni menduar se do të doni ta provoni? Sot do t'ua mësoj se si ta bëni me vetëm disa letra dhe një stilolaps. Do të dukeni sikur lexoni mendjen. Tani unë do të pyes dikën në publik të mendoj një numër nga 1 deri në 100. Dhe të mos e thot. Pra mendoni për një numër nga 1 deri në 100. E menduat? Mos e thoni. Do ta shkruaj këtu, do ta palos, që ta kuptoni që nuk do të bëj hile, kështu që e dini se kjo është e drejtë. Do shkruaj emrin tim këtu, në rregull? Ja ku është emri im këtu? Mirë. Kush ishte numri që menduat? Mund na e thoni tani. 17, mirë do e shkruaj këtu. Do e lë këtu mbi tavolinë që ta dim që nuk e ngatrova këtë copë letër me të tjerat. Tani më duhet një person tjetër nga publiku. Të mendoj për ndonjë kafsh të botës. Ti mendoje një, por mos e thuaj. E mendove? Mirë, mos e thuaj. Do shkruaj çfarë po mendoj unë. Si jam i sigurt? Kam një përshtypje se çfarë mund të kesh menduar tani. Mirë. Dhe po, do ta mbaj këtë. Tani do e palos këtë. Nuk dua që ta shikoni se çfarë kam shkruar deri në fund, sepse ajo do të jetë pjesa më e bukur. Të shikoni se sa afër i kam shkuar nga të gjitha kafshët e botës. Mirë? Kështu që emri im është i shkruar këtu. Në fillim më thoni kafshën. Çfarë ishte? Një hipopotam. Do shkruaj hipopotam këtu. Je i sigurt që ishte hipopotam? E mrekullueshme. Po pse do mendoje hipopotam? Po mendoja një, nuk dua të them shumë thjesht e mrekullueshme, do ta shikoni pse pas pak. Pra hipopotam. E shkruam edhe këtë këtu. Dhe në fund më duhet që të mendoni për ndonjë ngjyrë, nuk e di. E bardh apo e zezë? Mos e thuaj, mirë. Tani do shkruaj këtu çfarë mendoj. Nuk jam i sigurt, po do mbaj këtë. Do mendoj që është po.
Po, do mbaj këtë. Si jam i sigurt nëse është e saktë apo jo. Por nuk do e ndroj mendjen. Do shkruaj emrin tim këtu. Mirë? Kështu që e dini që nuk e kam gatruar. Tani, cila ishte ngjyra? Ishte e zezë. Mirë. Kështu që zi në shqip. Pra e zezë. Ja ku jemi. Mbaruam. Pra kemi të zezë, një hipopotam dhe numri 17. Tani, kjo është pjesa më e çuditshme. Tani, këto letra, që i kam shkruajtur përpara, do i hap dhe do t'ua tregoj se sa afër shkova. Nuk e di pse, po kur pyeta për të zgjedhur një numër, më njëherë mendova për 17 gjithashtu. Nuk është e çuditshme? Dhe mendova për një gjë tjetër të çuditshme, që kurdo që pyes për të zgjedhur një kafsh, më njëherë mendova një xhiraf në fillim, po pastaj më njëherë mendova për hipopotamin. Dhe ju thatë hipopotam, gjë vërtet e çuditshme. Në një mënyrë e dija që do thoje këtë. Dhe kisha një ide që ju zotri do thonit e zez. Ja, shikoni, e zez, hipopotam dhe 17. Edhe ju mundeni gjithashtu. Do t'ua mësoj se si, me njëherë pas pak. Mirë se vini përsëri. Tani do t'u mësoj se si të lexoni mendjen duke bërë trukun e 6 letrave mendje lexuese. Unë e mësova këtë kur isha në 8 vjeçare. Dhe vërtet çuditë shumë njerëz. Madje e bëj prapë ndonjëherë. Ju duhet vetëm një copë letër. Nëse keni letra ngjitse është më e lehtë, por nëse keni një copë letër të vogël, griseni në 6 letra të ndryshme si fillim. Pra do e bëj në mënyrë të shpejtë, diçka të tillë. Mirë? Nuk ka rëndësi që letrat të jenë shumë të rregullta. Të jenë të grisura në 6 copë të rregullta. Mund të jenë të grisura sa më keq të doni. Mirë? Pra, 3 këtu dhe 3 atje. Mirë? Sekreti i këtij truku është një princip psikologjik. Dhe ky është për një arsye apo për një tjetër. Kur pyet një njeri të mendojë për një ngjyrë, të zezë apo të bardhë, 90% e rasteve do të thonë zezë. Nuk e dim pse. Thjesht kështu është. Me shumë mundësi janë disa arsye mjaft të thella, por nuk do merremi me to tani. Pra mbani mend, pjesën më të madhe të kohës njerëzit do mendojnë të zezë. Nëse nuk do thonë të zezë, do t'ua them se ç'të bëni në këtë rast. Por për momentin, më lini t'ju tregoj se si funksionon ky truk. Kujtoni në pjesën e parë pyeta dikë të mendoj për një numër dhe ai mendoi për 17. Pra, çfarë bëj unë? Unë marr letrën e parë. Dhe them: "Ju lutem, mendoni për një numër nga 1 tek 100." Mund të mendoj çdo numër që duan. Mund të mendojnë çdo numër që duan, por nuk duhet ta thonë. Dhe unë shkruaj diçka. Do e shkruaj në shqip. Pra kam shkruar zi. Por këtë nuk ja them atyre. Dhe e marr këtë letër dhe e palos. Dhe shkruaj emrin tim mbi të. Mirë, do e lë këtu për një moment. Kjo duhet jetë e palosur mirë në çerek. Kështu. Por po e lija pak të hapur që ju mund ta shikoni. Thjesht për qëllim shpjegimi. Tani thoni, në rregull. E kam shkruar numrin tim këtu. Çfarë numri mendua? Dhe ju thon që numri ishte 17. Dhe ju shkruani 17. Dhe e ktheni që ata mund ta shohin që ky është numri i tyre. Tani dua që një njeri të mendoj për një kafsh të botës. Dhe ata mendojnë për gjithçka, por nuk duhet t'u thon. I thoni, mbaje të fshet. Do shkruaj diçka në fillim. Pra e mbuloni letrën me duar që të mos e shohin se çfarë po shkruani. Dhe ti në fakt shkruan 17. Ja kështu. Pra ju bëni kështu. E palosni? Thoni që është një kafsh në fakt, por nuk ja tregoni këtë në fakt. Shkruani emrin tuaj këtu. Mirë? Tani thoni, çfarë ishte kafsha që menduat në fillim? Ata thonë që ishte një hipopotam. Mirë. Ktheheni që mund ta shohin. E shikoni? Dhe në fund thoni, le të provojmë një të lehtë. I pyet nëse pëlqejnë të bardhën apo të zezën më shumë. E mendojnë? Dhe ju thoni që do të shkruaj diçka këtu. Por çfarë shkruani këtu? Është hipopotam. Por ajo që shkruani këtu është e fshehur nga dora juaj. Mbajeni mend. Nuk i tregoni kujt se çfarë keni shkruar. Mirë? Pra shkruani hipopotam, e palosni letrën mirë. Shkruani emrin mbi të. Dhe vendosni këtu. Dhe thoni, në rregull. Çfarë ngjyre ishte? Ata thonë e zezë. Mirë? Pra ju shkruani zi. Nëse thonë e zezë, e keni mbaruar në mënyrë perfekte këtë truk. Dhe gjëja e fundit që duhet të bëni, një gjë të vogël fare, është t'i merrni këto letrat dhe të përzieni pak, sepse kjo në fakt thot zi, kjo thot 17 dhe kjo thot hipopotam.
pra nuk janë në rregull kështu. Dhe ju nuk doni që ata ta marrin vesh se nga kanë ardhur. Pra merrni letrat dhe hidhini tek dora tjetër dhe pastaj hapini. Dhe nuk do dihet nga kanë ardhur. Dhe thoni, hej, sikur e ndjeva që do ishte e zezë. Do t'ju them se çfarë të bëni nëse është e bardh pas pak. Hapni tjetrën dhe thoni, wow, nga të gjithë numrat, nga 1 deri në 100, edhe unë po mendoja 17. Dhe hapni letrën e fundit. Dhe thoni, e di çfarë, nga të gjitha kafshët e botës, ishte një hipopotam. Shkojmë pak mbrapa tani. Në rast se tani marrim të gjitha këto letra dhe i palosim në pozicionin e përfundimit, kur i pyesni çfarë ngjyre i pëlqen më shumë, e zezë apo e bardhë, le të themi që kanë thënë e bardhë. Mirë, pra në vend të kësaj, kësaj radhe kanë thënë e bardhë. I hap prap këto letra, duke i përzirë në dorë, dhe hapni letrën. Mos u shqetësoni për këtë. Nëse hapni letrën me zi të shkruar në të në fillim, thoni, e di çfarë, nuk e di pse kisha një ndjenjë që do të thojë zi. Nuk e di, the e bardhë. Mos mendove e zezë në fillim, do njëherë do thonë po, dhe bëheni serios, dhe do ju besojnë që ju dini diçka më shumë se sa ata, dhe nëse thonë, jo, thjesht mendova e bardhë, e bardhë është ngjyra ime e preferuar, dhe ju thoni në regull, nuk e di pse dukeshi sikur po zgjidhni të zezën. Nga të gjithë numrat nga 1 deri tek 100, mendova 17. Kjo është shumë më mbreslënëse se sa kjo. Pra ata do e harrojnë këtë, nëse ju jeni më të shqetësuar se si e dinit që ishte 17. Tani hapni letrën tjetër dhe thoni, dhe nga të gjitha kapshët e botës, mund të kishit zgjedhur çfarë do, por ju thatë hipopotam. Nga që janë gjëra më të vështira për të gjetur në krahasim me të parën, nuk do të bëhet vonë që e gjetët e bardh gabim. Mos u shqetëso. Këto të dyja e bëjnë hilën shumë të bukur, dhe kështu ju lexoni mendjen me 6 copa letre dhe një stiloraps. Emri im është Krist Magjistari. Do shihemi radhës tjetër me më shumë këshilla dhe truke. Bëfshi qejf! Faleminderit, Kris! Miq të vegjël, ushtroni çdo gjë që kemi mësuar në emisionin e sotëm dhe do të shihni që do të bëheni ekspert të vërtet në fushat që dëshironi. Bëjmë edhe një herë përsëritjen e gjitha njohurive që kemi marrë sot. Sot mësuam të vizatojmë një qen gjahull. Të krijojmë vazo me lule tridimensionale. Parukeri, reze dielli. Mësuam por dhe bras. Numër iluzioni me leximin e mendjes. Ishte gjithçka që ekspertët tan kishin përgatitur për sot. Ushtroni, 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 është e vetmja këshill që kam për ju. Ju falenderoj që na keni ndjekur, ju pu dhe ju përqafoj fort dhe ju pres takimin e ardhshëm. Miru pafshim!